Unë prap, se sem tu e përdor më. Unë prap, e kisha mojt, e kisha shpëtu Blerandon, sepse unë... Në të bona një pytje, thash... Edhe pytjen tonë e ta përgjigja. Do me thola, pet stanin, do me thonë për shëshni ty. Sepse kjo më vjen se Luishta se dam u viktimizum. Jo, po viktimizon, po duhet të kalzova, jo. Unë të kalzova, po duhet të zbulua të fejkin tanë që po del te publiku fejk. Edhe tash dhe me këtë ka lidhje. Jo, me këtë ka lidhje. Me këtë ka lidhje se 70 ditë ja ka kërkon fejk pra me të nejt me mua, për derisa ti nuk tani me pështu një shak. A pi bjen që kjo? Ka lidhje që kjo? Alba. Unë kam nejt ofër. Okej, ja. Ne e kena pos... Neve në kam po jashtë se shoshni, për derisa edhe fotografi, na tha, hajdi të reshe a shoshnia ju. Apo? Pa pina shoshni? Po, jo, po tash, unë jam, jo, s'jam shoshni tash. Qyshe bot jo zinjirin, si na shoshnina. Bot, ne për djane kom thonë, qërë, nëse kanë. Asë nuk flasim me telepati për nëminime bot. Jo, s'ke nevoj për telepati, po dëshme me nu. Unë e kure kam... Jo, se t'ja petë të thetë, vetë edhe herë me rrilë, sa në që t'ja petë të një din gjestë të bëjtë. Po se unë prap nuk ja di me alin, unë e Blerandon, unë e mësantit, mësantit, do me thonë në doshme pështu Blerandon, në mja këtë i borshën që t'kallëzohë, unë e kësha pështu me t'kallëzohë drejt mas pare, e kësha pështu Blerandon, më basa rasë. Okej, shumë. Mas pare, e kësha pështu në Blerandon. Jo, mas pare, unë e kësha pështu për vetë Blerandon. Për shumë arsyet mija, po edhe një që është djore maj sjelës me këtë mrena. Po, s'ka lidhje për ato, se menon kjo, po për mu është gjallë sjellës. Edhe për para, ke thonë që është shumë gjallë sjellës. Po, gjithë dhe mu dhona pjesë, edhe kështë që ma ka boj paftyr, edhe që më ka ofendua, unë apetja për gjallë sjellës shumë është. I ka atë usillet e veta, normal që këtu dhe me të bo se cilë me të bo më një keqë, po onë e tosh e menoj për një personë si djallë është. A u të në kësha bo. Po ti, i kalzove se të veta me rrëdhë sa në tapet, herën e dy, sepse prap nuk e di herën e ty, prap nuk e di trunin, Blerandon. E din trunin të e shumë mirë, e din sa ma shumë, onë e kom blersu dhe kom pol mirë për djallë. Se që ke folë ti, jo, lëse ka ti. E, për shqipen që ma frumë shqipen. Edhe këta ditë dhe me thomë ke thonë, nuk besoj ma, edhe unë jema frumë shqipen. Po dhëtë me ebë, dhëtë me ebë mendime dhe kërë. Jo, ishte më abet unë e ti. Ebë mendime, bro. Dhëtë me ebë mendime. Së kërë me Adri, ku të folë Adri aty. Orë urë, orë urë, mos për shqipë. Po së në jam shqilë gojë. Po të unë jam afu më shqipë. Jo, i në tranu vë lasë të folë kjo. Po bosh të shqipë. Dhe unë jam afu më shqipë. Ani pitë një në vede. Ani pitë një në vede. I tash po e vërdetaj, i tash po e vërdetaj se ti e manipulus si Ti, këndështim, ti dhe Santi... Unë kam qenë këndështim për Blerandon... Po, këmë thonë kam arrilë sa në qështu, i këni këndështu dyja... Pa një sekund, ti ke thonë që ka mu afru Santi me Blerandon... Po, edhe o afru... Po, unë s'kam qenë këndështim për qërë djallit a Blerandon... Se gjithë mune kam lavdur, se jetu e bosi kur nuk e kam lavdur... Jo, kjo nga lavdu... Kur nuk ka dojtë qëtë nga Blerandon... Kur nuk ka dojtë qëtë nga Ta shumë për 2 avë ditë, do me thonë të e një njerën për 2 avë ditë, 70 ditë, ona 70 ditë ty që i ka mirë, ma shumë se ketë banorë të këmë lesojë. Dhe ti s'më ke shpetu mund zinë gjithë shpetime, ke shpetu besi, se s'ka plasë për mund, edhe pse ke thonë, edhe pse ke thonë, edhe pse ke thonë, a ke pasë është një tjetër, edhe pse ke thonë, që që mune t'kam respektu ti moshëm, si po të vërbërë adën i tash për lavë, po të vërbërë ad Kina nejt bosh, jo, s'ke, jo, se me... Tankojnë, kina nejt bosh. Jo, po vetë fundit, me vetë... Bo, kina nejt bosh për shdo dite, për shdo nga... Jo, jo. Kina nejt të shtati me gjithë besin e me santjone, kina nejt të vetëm. Jo, shi ka shumë si në konë, shi ka shlilë soj në lidhë tane. Edhe une njëherë sa kam përmen, me të bom, unë i keqe e pjesë të jedin vetë lojnë tane, dhe unë nuk bazojnë në shpetim zë gjithë si jam njëri normal, nuk nuk e bazaj shëqnin tonë zinë gjithë shpëtimit se së më plasë. Jo, që aty është shëqnia. Jo, nuk ka. Ti i tash i t'i bo si linda me shqipen atyre që janë kopë që ki thonë ti atu u kopë këtë për marina. E ki thonë që janë kopë për zinë gjithë shpëtimit, i t'i bo ti tash si fmi. Si fmi, vazhda, manipuluzë, vazhda. Se t'kam respektu gjithë mon, edhe prapë edhe tash po përmen fake t'albit, kur tha po që ma përmene për qeshje, për umar, se nuk e menan e gjatë, tash po përmen prapë. Po, se e bon apitit. Me nuk prapë, me nuk prapë, me nuk prapë këtë gjatë, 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 unë prapë e kishë. Unë e bon apitit tjerë, e vësë vaj. Nuk prapë këtë gjatë.
Jo, mas më bërë qafka. Me no prapë këtë gjo, me no prapë këtë gjo, unë prapë e kisha shpëtu Blerandos, se nuk ta di trunin, as ty as Blerandos, unë kisha menu se ti mund ta kishe shpëtu Shqipe, që mund kishte shkaktu problem këtë gjo, dhe dhe më kishte ordin noti, kurse Blerandon e disha, ose ti, ose ka me shpëtu ty, ose ordin me Mirdonin, dhe te dy polë janë okej për mu, kurse ti me shpëtu Shqipe, mund prish punë. Se prishe pun ty? Se nuk kam qip mu shpetu Shqipja, prej se kam bohu në një vendim e shpetu ty. Do me thonë, njejt, këm po përkrasen që mua dhe me Shqipja. Nuk kam po si lojtore, mua por kisha po qip me shpetu. Njejt e krasim, kjo po se mo, njejt ka kom zrua, unë Shqipja ka kom njejt, pro, pi bjenë si pas të. Ja, jo, njejt. Që i dhe ka njejt, ti e kishe shpetu Shqipja, unë me nuk. Ku për din që i kisha shpetu në Shqipja? Trektori, ban Në shqipë, për shenë, e kene, këmë ditë që ju e dini, që te dhe Santi, e kene ditë që one shqipë Blerando, one pare në kësha pështu Blerando, asë ty e Santin, me të kalëzut drejshtë, se e kësha ditë që shkën zi, ose jeni pak patru, ose jeni patru, ose jeni patru, a ki thoni tash, a ki thoni tash që 70 ditë kena posë që shnijet kam brezë këtu, ty e tërë vërë, ti e vojtë dhe ma njëtë, edhe kishë shpëtu Blerando para me jetë, edhe kishë shpëtu Blerando para me jetë. Blerando se kishë pështu Santin. Po ti nuk e di. Blerando se kishë pështu. Jo, se kishë pështu Santin. Kishë shpëtu mundu, di që dhe shpëtu në ty. Po dhe po... Po une nuk e di mendjen e Buci, se Buci ashtë i kumë është kam prej një vend një tjetër. Hirë i ofër me Shqipe, hirë i ofër me mu, hirë me Santi, hirë me Aldin. Shqipe, ku je pra? Që po shkajtë në Shqipja? Unë nuk ta di kërë në ty. Ose se ke menu, edhe pjost veta ke menu mirë, që t'jes dhe po e ku menu shumë mirë. Jo, nuk thosh që ka menu mirë. Për më njërë zingjiri, njërën e parë, do me thonë që... Ska nevoj shumë filozofia të asë... Me analizu shumë se dhjet, e kështë pështu Blerandot, Blerandot kështë pështu ty, te kështë pështu Santin, që është të kështë rrjell. Edhe plus ta e kumë ditë që kam i pështu ata vjenë, do me thonë, shoku i jëtë, shoku i jëtë. Unë e butë se kështë pështu. Kur? Kur jo. Kur se pështu? Kur se kështë pështu. Ma pora kështë pështu Shqipen. Jo, a përse që kemë nuk a bërë? Oke, unë nuk e kam menu kështë. Ose Linden. Për i natit Santit. Ti ke më punën mas mirë, atë trektorin e dështu më një. Por kë, për Buci, lene, njësë kanë odri. Sa i trektorë që bënë trekti me banor. Trektorë me banor. Ona petë respektin ka me të jetë. Po, edhe unë të kam bënë gjithë unë dhe unë ka për jetë. Ona ka me të jetë respektin. Me zbulut i shka, unë ka me të jetë respektin. Dhe unë e ta kam tërgu për i spilimit. Për mua ke meritu gjithë respektin. Dashnin, respektin, kur ti të njënjën të kesh A jenë të rezinë? Hej, një gotit qka buzë, një gotit qka buzë. A jenë të rezinë? Se dhe tashti fëllë, dhe tashti fëllë. Ka një këtë që me fëllë pali dhe sa më përë jashtë, sa më përë tina, po, Olba, kam e në apërësit dhe ta më vështu. Okej. Nisa. Unë e me doshë se që një fëllë të pali dhe tash edhe në rykot. Po çka more, mund të na përcjell të tonëve. Sa jo këtu me boshu shnia? Po ti josh, nuk isha me rrallë. Po unë ti din trasë. Joja se jena, edhe Joja se jena. Joja se jena në atë fund të çtu. Një sekond. Joja se jena në atë fund të çtu. Po. Edhe ve merr shembull, edhe i fundit u kanë është Adri edhe Mirdoni. Po. Fundit. Edhe unë edhe Arde Mirdoni. Po. Kanë kishë shpëtu unë? Kanë kishë shpëtu të unë, Blerando, Arde Mirdoni. Kanë kishë shpëtu të Blerando, në po? Blerando kishë shpëtu ata, isha dole në jashtë. Po nuk e kam menu këtë pjesë, unë tash, jo, tash, e kam menu se mund të shpëtujnë Arde Mirdoni ose ty. Po, vë jam asfale të Arde Mirdoni, ta e kom ditë. Jo, nuk thash e kam ditë, e kam menu, ma po mërë menja. Kur kam keni të të dhoma, ty menu se ke mund shpëtojnë, atër më shkaj menja që mund të shpëtojnë ordin e Mirdoni, po në fillim, kur e bona venimin, as nuk menova të aman dy herë, sepse dosha me shpëtu Blerandon. Blerandon, se Blerandon... Se Blerandon e du safe, më shak, e du safe, sepse një e mirë me te këtë shvit. Ti, herë je mirë, herë je keqë, herë je me shqipin, herë je me ne. Unë nuk e di. Unë nuk e di se si në dronë menja ty në lojë, kurse Blerandon e kam përta, kam kohen. Unë e ty së kumë shtinë thes me asë një. E ke posë venin tanë, në respektin tanë. Unë kam thes asë ty. Jo, ty kumë shtinë thes me Shqipën. Unë se foli dhe që shkaj rrime qiken, unë rrime qiken që kam du me... Pun për mu, s'pa foli për shak. Jo, unë e di pëse rrime të. Se Mirdoni për nga. Se je lojtar, edhe da me lujt me një, me një, me një. Pra ne, unë nuk e di, unë e di që ty nuk kam përkra. Unë e di që ty nuk kam përkra. Ton kuen, sepse e ki menje të lujt, normalisht të lujt, kurse Blerando, kurse Blerando, unë të kumja papsirë, po. Ja, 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 s'ka lidhe kjo pjesë, ti i morë me lujen tane, mas ja fut ka tash. Lujen tane, ti ta ke flajt do dit. Bot, i morë me lujen tane, i morë me njerë, i me tjetëri. A ku flajt do dit, e i morë me lujen tane, s'pët kuptej. Ti më ke thonë, ti ke flajt, ti ma ke bo ke flajt 4 dit e fundit 5.
Kur kam thonë ki flet, kam thonë ki ken botë tjetër, në kuptimin e debateve. Jam me njerëz që kenë, se ti hero, se vetë Albi ku ishte Albi këtu, ti si ishe me ne më? Ti ishe ton ku mas Albi ti me zim ke fol. Si mundem një person që me zim ka fol 2 ditë, me zim ka fol. Tash, ju si qesh se edin si i gambim. Dhe ditë së mke vërë, kusë i gandu, kusë ma ko bo këtë gjo? Kur? A, së ka bo këtë gjo? Qa bo në atë në aktërimin e ti? Ka kënë të mjë atë smu. Qa ka bo në aktërimin e ti? Aktërimi ka kënë të loj për me ndirë shqipet. Ti nuk jetu i bo gjo me ndirë kënë, jetu i bo për... Jetu e bo për avantaj tani me majt njerëza për vidit, si Shqipen, si Albin që ke bo për para. Dhe na ke lanë ne anash, më ke lanë mu anash për lojen tane. Dhe kur e ba një herë, ke për da bo prapë, se ti e dan... Kur s'kom lanë anash? Si s'm ke lanë anash, dhe që e hangër dhe ditë s'm ke folë. Unë s'a kam bo kurra gjo. Gjithmonë edhe kur e kam pa të kam gacmu, jam një keqë, mas 10 minutash jam kthy, mas 10 minutash jam kthy dhe kam arë dhe t'kam përqafu, se m'vjen keqë. Më mardone? Si marki arti? Ane, man. Unë t'ka marrë të shtrati? Jo, nuk ka kështo, me thonë që jë fejkë. Jo, asë jë fejkë, me Leja. Jo. Mësë mërzet. Nërmën që mërzitem. Mësë mërzet. Leja, hajde, së shkesha që thilë për mërzit, mësë mërzet, hajde. Jo, se ti e din se si jam. Mësë mërzet e ta, Shalva. Jo, ti e din mund vjen i nëtë. Se ti e din se si jam. Edhe më vjen shumë i nëtë që e ban ishtë situatet. Po, se bon asa, në vështë pyta. Po, jetë e boj, nuk pyte. Nuk pyte. Se me pyte dhe full ta manë dhe bo si bon e ti ashtë gjatë tjetër. Ti e din si sot duhe, sot respektar e kam tërgu për i cilimit. Nuk i kam bak për fejt. Ja ma s'ko gjo, s'ko e nëzit. Jesh më veni nëtë, se jam okej. Po e di për ka kalë dhe qikoqë. Ti kjo e koqë është të vetë vetë. Me qika 22 vjetë me folë kështo. Në zonë njëri. Se folë kështo me qika 22 vjetë. Kur i masanet personale. Si manipulime, apo do këtë vetja mirë që po bëna? Me shti njërin me kajta? Na fshi këta lot fake. Fshi lot fake, thashtë. Brenda, të lutëm në nërët, të lutëm. Së po dhëmë në folë. Pëse së dhëmë në folë? Lutëm, lutëm, lutëm.